Sherifi Kontes But njoftoi se është shtuar lista e personave të zhduar. So as of today, deri më tani kemi identifikuar 329 individ që ishin në listën e personave të zhduar. Lista e re e personave të zhduar ka arritur në 1011, pra janë shtuar 380 emra brenda vetëm një dite. As of tonight, Zoti Honi ashtoi megjithatë se në listë mund të gjenden edhe emra personash që u larguan zjarrit dhe që nuk janë në DNI se janë raportuar si persona të zhduar. Ai bëri thirrje që njerëzit të informojnë autoritetet nëse i kanë bijetuar zjarrit. Zjarfiksit arritën të shuajnë një pjesë të zjarrit të shpërthyer në pyje. Rreth 500 punonjës të ekipeve të shpëtimit vazhduan të kërkojnë në rrënojat e qytetit Paradise, një javë pasi zjarri vdekjeprurës përfshiu qytetin me 27.000 banor. Flakët shkumbuan rreth 12.000 godina, ndërto të paktën 9.700 shtëpi, ndërsa vazhdojnë të rrezikojnë objektet e tjera. Janë evakuar rreth 52.000 njerëz që janë strehuar në zona të ndryshme, madje edhe në një kamping në parkimin e një supermarketi. Autoritetet njoftuan se në gjirin e San Franciscos, shkollat dhe objektet turistike janë të mbyllura për shkak të tymit. Shkaku i zjarrit është ende duke u hetuar, por zyrtarët thonë se mund të jetë shkaktuar nga një defekt i aparaturave elektrike.